Atëherë përshëndetje, ja kthehemi sërish me një video tjetër. Me një video ndoshta të veçantë, jemi sërish në Istanbul, por me një video të veçantë kësaj radhe. Neve kemi si qëllim qytetin e Istanbulit. Në gjitha anët e tij, qoftë ana historike, turistike, kulturore, natyrore, por edhe në ana tregtare, nga ana e zhvillimit, prodhimit, vendas dhe të huaj. Dhe ne sot pikërisht jemi në qendrën e panajirit të quajtur Tyyap. Dhe siç e lexoni, World Food Istanbul është një ndër panajiret që organizohet më shpesh në qytetin e Istanbulit dhe pjesëmarrësit e këtij panajiri janë të shumtë, janë nga Turqia, por nuk janë të pakt dhe ata që vijnë nga shtetet e tjera të Evropës dhe të botës. Gjithsesi, për më shumë informacione, neve do hyjmë në brendësi të holleve që janë dhe do shohim cilat janë firma pjesëmarrëse, sa të huaj, sa venda s'ka, cili është qëllimi i organizimit të këtij panajiri në këtë super qytet të Turqisë dhe çfarë pritet të arrihet me këtë panajir të organizuar në Istanbul. Së bashku, do të fillojmë të hyjmë brenda në hollet e panajirit. Thank you.
bakkal dükkanından başladık. En sonunda da işte bu hale geldik. Mersin firmasıyız. Mersin'de bulgur işleme tesisimiz var. Mercimek işleme tesisimiz var. Nohut işleme tesisimiz var. Yani 35 sene içerisinde yaklaşık olarak 70 ülkeye, dünyada 70 ülkeye üzerine mal satıyoruz. Yerden zeytincilik Manisa Akhisar'da. Genel olarak ürün gamlarında siyah zeytin ve yeşil zeytin olmak üzere iki çeşit ayrılıyor. Bu ürünlerimiz ağırlıklı ihracat Avrupa ülkeleri, Rusya, Kıbrıs ve Kuzey Irak olmak üzere daha geniş pazarda, dünya pazarına da ihraç etmeyi düşünüyoruz. We are exhibiting our soya products that we manufacture. We manufacture it from soybean seed, which is grown in India, and then we export our products all around the globe. We think the Turkish market is very good for us, as the Turkish people, they consume a lot of dates, especially during Ramadan. And we bring to this exhibition a lot of date varieties from Saudi Arabia. Vim aqui para ver um painel muito mais organizado na cidade de Istambul, um painel de ushqimeve, World Food Fair. Pas e kemi shititur, kemi par, kemi filmu kornizat shkudra rreth panelit, dhe kemi par që ka shumë llojshmëri ushqimesh, shumë llojshmëri produktesh. Këto jo vetëm vendase, por dhe t'huj. Pas e kemi bërë disa reportazhe shkudra, turqisht në gjuhën turke. Mund gjithë janë kënaqur për këtë panajiri, sidomos për ata që kanë synimin për të rritur eksportin e produkteve të tyre. Njëkohësisht ka edhe firma të huaja nga mbar bota, nga Amerika Latine ka përshtypje sa ka shumë. Ka edhe nga Azia e Lartë, Kina, Japonia, Korea. Dhe ajo që kemi dëgjuar në përgjithësi, më është diçka pozitive. Si që thash dhe herë, kjo qëllimi më madh i këtyre panajireve është rritja e eksportit të produkteve që Turqia dhe prodhuesit turq prodhojnë dhe nxjerrin treg. Për sa i përket Shqipërisë dhe shqiptarëve, Kosovë, Maqedoni në Shqipëri, çfarë janë ata të interesuar me Turqinë, që produkte që nuk gjenden në vendet tona, në vendet shqiptare, cila është mundësia që ato mund marrin dhe mund të importojnë në Shqipëri, domethënë kjo është një mundësi më e mirë për shqiptarët që janë të interesuar sidomos për marketet, për furnizues e dyqaneve çumicës kras. Kjo është mundësia më e mirë për të gjetur kontaktin dhe për parë produktet më nga afër. Unë sugjeroj gjithë atyre shqiptarëve që kanë mundësinë dhe duan të bëjnë tregti, madhënie tregtare ushqimore me Turqinë. Istanbuli është një dere hapur dhe panajirët të tila janë një dere hapur për gjetur
kontaktin për gjithë produsin dhe për parë produktin më në arë. Gjithë ata shqiptarë që janë interesuar për evenimentet të tilla janë të lutur të shkruajnë pjesën e komenteve dhe unë do bëj sqarimet e mia, do të thonë për çdo lloj pyetje që keni. Evenimentet të tilla organizohen çdo vit në fund vend, në fillimin e vjeshtës. Dhe për gjithë ata që janë interesuar mund të pyesin, mund të shkruajnë komente dhe unë mund t'ju kthej përgjigje dhe për çfarë do lloj ndihme që mund të keni nevojë, ne jemi në dispozicion. Unë ju falenderoj edhe një herë që ndoqët videon dhe uroj që të shihemi me video tjera rreth Stambollit. Siç e kemi thënë në fillim, videot do jenë të përgjithshme, nuk do jenë vetëm të kategorizuara vetëm në një drejtim. Këto do jenë për turizëm, për histori, për kulturë, për tregti, për biznese më të fuqishme e të tjera të ngjashme si këtyre. Dhe një herë faleminderit, bashkë mirëpafshim.